Në pjesën e fundit të emisionit do të flasim për princesha, për kode që thyen apo për kode që respektohen. Do të flasim për princeshën më të re, për Meghan Markle. Unë kam të ftuar sot në studio Olesia Leco. Olesia, mirë se erdhe. Kënaqësi jam përsëritur. Do të analizojmë bashkë Meghan Markle dhe mënyrën se si ajo është paraqitur së fundmi në publik, veshjet e saj. Ajo ra në sy në fakt që në dasmën e Pipa Mideltone, ku pan shoqërinë e princit Harry dhe që atëherë shpërthyen portalet apo gazetat që merren me këto thashë themet e showbizit, se ajo do të ishte princesha e ardhshme dhe në fakt kështu ndodhi. Por unë të ftoj të ndjekim një insert bashkë për paraqitjet e saj publike dhe kthehemi pastaj në studio. Meghan Markle luajti gjatë me shtypin derisa më në fund familja mbretërore i dha lejen princ Harryt për t'i propozuar për martesë. Që pra asaj dite, çdo dalje aktores kanadeze është një lajm për paparacët. E njohur për rolin e Rachel në serialin Suits, Markle ka provuar se është një nga aktoret më të suksesshme të momentit, por si në film edhe në jetën reale, ajo ka treguar se di të vishet me stil. E kuruar në çdo dalje të saj, qoftë ky një event publik apo dalje zakonshme. Ajo që e bën më të veçantë aktoren kanadeze është karakteri, lirshmëria e saj dhe sportiviteti. Sjellje shumë larg nga ato që kërkon protokolli mbretëror. Ndërsa Kate, jemi mësuar ta shohim shumë strikte për sa i përket respektimit të rregullave të familjes mbretërore, duket se me princeshën e re do të ketë shumë surpriza. Që në daljen e saj të parë publike si pjesë e familjes mbretërore, Markle tregoi natyrën e saj. Pas respektimit të mbretëreshës dhe shpurës së saj, përshëndeti shtypin me një gest të pazakontë. Vetëm duke qenë një grua e divorcuar, biraciale dhe pak më e madhe në moshë se princi, ajo ka thyer shumë rregulla mbretërore. Të shohim se çfarë do të ndodhë më tej. Do të jetë një princeshë sipas etiketës apo do të jetë një princeshë stil Meghan. Olesia, ka një kod të të veshurit kur je princesha apo jo? Patjetër. Megjithatë, unë do të them që kur flasim për këto familjen, aq më tepër familjen mbretërore britanike, Për këto nivele. Për këtë nivel që mendoj është një nga mbretëritë më të pëlqyera në të gjithë botën, duket se flasim për një prallë të jetuar, sepse edhe Kate, në fakt, edhe Meghan janë kanë qenë dy vajza shumë simpatike, që vinë nga pjesa përgjeze, dhe hynë në portën e pallatit mbretëror nga dera kryesore. Pra duke u martuar me dy princerit. Ka një kod, dhe për më tepër në Mbretërinë e Bashkuar ka një rëndësi shumë të madhe kodi i veshjes, në eventet caktuara, aq më tepër kur merr dhe ke këtë funksion të rëndësishëm. Por ka një ndryshim, në qoftë se Kate është në këto linjat e saj klasike, elegante, nuk gabon, dhe mendoj gabimet e Kate kanë qenë ndonjë fund i tipit Marilyn Monroe, që ka marrë era, dhe nuk ka guxuar të bëj këto të sjell këto stilet e saj. Ndërsa Meghan, po flasim për një vajzë që njeh shumë mirë kamerën, Që është aktore, që ka një armë më shumë për të sjellë dhe është amerikane, të flasim dhe këtë. Vjen nga komplet një botkuptim tjetër, një stil tjetër, dhe di dhe si të bëj për vete publikun, dhe ka tentuar, ajo ka guxuar me stilin e saj të jetë ndryshe, që nuk është brenda rregullave të etikës. Megjithatë, Meghan Markle shfaqjen e saj zyrtare në publik e pati për meshën e Krishtlindjeve. Regjia më mundson një foto, ja ku është Meghan Markle, me palton ngjyrë bezh, me çizme, edhe me kapele. Kapelja është e detyrueshme? Kapelja hyn tek dress code-i anglez. Nëse ne shohim të gjitha këto martesat e rëndësishme, shohim këto kapelet, madje për kapelen mendohet më shumë se për çdo gjë. Shohim këto ftesat për çaj, ku gjithmonë këto zonjat janë me kapel. Gjithmonë në oraret përpara orës 18, nuk parandodh të shohim në darka, sepse është shumë i rëndësishëm të respektohet ky rregull i etiketës. Pra jo kapele në darkë. Jo kapele në darkë. Kapele të tilla, kapele dekorative, jo kapelet për kushtet atmosferike për të mbajtur ngrohtë. Ndaj dhe Meghan ka bërë këtë përshtatje për të qenë brenda rregullave,
është ajo që është në atë palto, sepse në familjen mbretërore, të gjitha personazhet duhet patjetër të jenë të veshura me palto në daljet publike në stilin e dimrit. Pra nuk mund të jenë as me një palto të zbërthyer dhe as me fustan, duhet të jenë me palto. Ajo që unë do të thoja dhe në përshtatjen e stilit të saj është okej, por ajo që unë do të thoja janë çizmet. Janë mirë apo janë keq? Nuk janë, do të themi, forma më elegante e prezantimit përpara mbretreshës, nuk duhet i evitojmë sa më shumë çizmet, edhe pse ishin të abinuara të kombinuara në një mënyrë perfekte dhe me kapelën edhe me palton, por nuk do të ishte zgjedhja ideale për të treguar një vajzë elegante që do të shkojë të takojë mbretreshën, Kjo është një event shumë i rëndësishëm dhe madje edhe një përjashtim i rregullave që ndodhi, sepse Meghan edhe pamartuar u ftua në meshën dhe në drekën e Krishtlindjeve me Elizabetën e dytë. Përse në fakt, të ndalemi pak këtu, pse u treguan kaq tolerant familja mbretërore në rastin e Meghan Markle? Sigur kanë thyer ca rregulla me të. Ajo është e divorcuar, ka qenë dikur e martuar. Pak ndryshe nga hyrjet e tjera të mëparshme në familjen mbretërore. Unë mendoj që të dyja, pra dhe Kate, sepse dhe për Kate u folë shumë para sa ajo të martoheshe, patjetër për jetën e saj, por dhe Meghan sjellin dy vajza më se normale. Dhe vajzave që shohin i pëlqen këto gjëra, pra pralla e pëlqen. Dhe mendoj që shërben edhe si marketing kjo gjë. Pastaj, nëse do të shohim Williamin, që është djali klasik, që duket se nuk ka sjellë ndonjë shqetësime, Harry ka patur disa tashetheme dhe mendoj kjo gjë është transmetuar dhe në zgjedhjet e tij. Më pas mendoj që dhe mbretëresha Elizabeth është treguar më tolerante, sepse Meghan tashmë po përshkon atë rrugën për të qenë e denjë dhe për të respektuar gjithë kodin më pas dhe protokollin mbretëror. Pas meshës së Krishtlindjes, Meghan Markle pati një tjetër dalje publike, po kësaj radhe e theu pa kodin, doli me flokë të mbledhura dhe shkujdesur. Kemi një foto të kësaj dalje publike me flokë të mbledhura, ja. Po. Në fakt, duke qenë një vajzë me flokë kaçurela, nuk do ta quaj edhe aq kujdesur sepse një trajtim e ka bërë, që i ka drejtuar. Megjithatë, paraqitja e saj është më casual, në fakt. E di çfarë mendoj Juli, Meghan e di që nuk do të jetë gruaja e mbretit të ardhshëm. Po. Sepse i fejuar i saj me cilin do të martohet në maj. Nuk është kandidat. Nuk është kandidat, është i pesti, është edhe pas Charlottës së vogël. Kështu që e di që nuk do të jetë një lloj siç ndodhte me Dianën dhe vëllain e Charlesit, Andrean dhe Sarën e famshme Ferguson, pra që ishin karaktere të ndryshme, sepse dije që ai nuk do të ishte mbreti. Mendojnë edhe kjo është një lloj tolerance, edhe pse britanikët duket që e duan, i pëlqen, është një prurje e re. Është pritur shumë nga publiku kjo dalje në mënyrë kaq të thjeshtë, pa shumë saltanete, themin e shqiptarëve. Unë mendoj që e kanë lënë atë kohën Meghanit të mësohet me etikën dhe rregullat që duan respektuar kur merr një impenjim të saktuar. Tek fotoja e parë ne e pam përveç çizmeve, ajo kishte në dorë edhe një çantë. Ka një kod edhe për mbajtjen e çantës për sa i përket paraqitjes pjesëtarëve të familjes mbretërore? Çanta e kombinuar me pallton ishte shumë okay, por në përgjithësi tashmë Meghan duhet të heqë. Ajo është një çantë shopper më e madhe nga sa e shoh, po në përgjithësi mbajnë çantat këto poshet apo çantat e vogla. Në fakt ka një sekret. Përveç elegancës, në fakt Meghanit nuk do t'i shkonte me pallton një çantë shumë e vogël, me atë veshje, me çizme dhe do t'ishte një kombinim jo shumë elegant, por në daljet e saj të tjera publike, patjetër që do t'jetë prezantuar me këtë çantën e vogël, e cila ka një sekret, sepse çanta ka gjithmonë edhe një sekret si për mbretreshën, ashtu dhe për personat që e mbajnë, pra këto pjesëtarët e familjes mbretërore. Duke mbajtur një çantë të vogël, krijon më pak distanca me të tjerët. Eviton shumë atë puthjen e dorës dhe afrimitetet tepruara, sepse ti duke mbajtur çantën e vogël në dy duart apo në një dorë. Ashtu siç dhe mbretresha komunikon me çantën e saj, ka një kod komunikimi me zonjat e shoqërimit apo dhe me personat e tjerë, që është shumë interesante. Mund të quajmë Meghan Markle një grua me stil?
Si vishet Meghan sipas gjykimit tënd? Në qoftë se do të flasim për vajzat që e shohin dhe shitjet që janë bërë, domethënë pas veshjeve që Meghan ka zgjedhur, do të jetë është patjetër një vajzë me stil. Është një vajzë me stil, i cili do përmirësohet për të qenë një stil brenda pallatit mbretëror dhe brenda mbretërisë. Siç është përmirësuar dhe Kate, apo jo? Kate nuk ka guxuar, mendoj, asnjëherë. Ka qenë gjithmonë brenda kornizës, ndërsa guximi i Meghan më pëlqeu tek zgjedhja e ngjyrave, që prap nuk ishte shumë gabim, sepse dy janë ngjyrat që nuk tolerohen brenda pallatit mbretëror, është e zeza që vishet vetëm për funerale dhe kuqa në dalje publike. Nuk tolerohen? Nuk tolerohen. Në fakt, Kate ka dalë shumë shpesh me të kuqe. Ka dalë, por ka dalë në ftesa apo në mbrëmje gala. Pra, jo në prezantime publike brenda pallatit mbretëror apo kur ka të bëjë me protokollin mbretëror. Përse janë përjashtuara këto dy ngjyra? Kuqa është shumë fan fatal. Juli, ndërsa e zeza është. Nuk do t'jesh kaq të rejse atëherë. Të tjetë brenda etiketës. Nëse do të bëja pyetjen që do të zgjidhje midis Meghan Markle dhe Kate Mideltone, kë do të zgjidhje? Unë mendoj që sa të ndryshme aq edhe të ngjashme janë, Meghan më pëlqen për këtë stilin e saj të ri, ndërsa Kate është mishërimi i elegancës dhe Kate është ajo që e shohim gjithmonë, që vë dhe bijuteritë e rëndësishme familjare, është gjithmonë elegante. Po këtu është si aktore, në fakt. Besoj do heq dorë nga këto veshje. Pak transgresive me pantallona lëkure. Patjetër që do heq dorë, sepse nuk mund të shkojë prezantuar e tillë në për... A një princesh nuk mund të vishet kështu? Jo. Ka një kod etik veshje që duhet t'i respektosh. Madje Britania ka shumë edhe se çdo vend tjetër, edhe në këto ftesat që ato kanë, edhe në evente jo formale, por edhe formale. Më kujtuar një kuriozitet interesant që ka ndodhur ndërsa Hamilton, që është kampioni Formula 1, merr një ftesë për të parë finalen e Wimbledonit në Royal Box dhe nuk e pranuan sepse u prezantua me një këmish me lule. Kështu Lewis Hamilton, po edhe pse i gjetën në kravatën dhe xhaketën që duhet mbante, ofendua dhe nuk e pa. Pra ka një dress code shumë të rëndësishëm. Janë rigoroz anglezët. Janë rigoroz. Është shumë interesant, si për shembull nuk mund të jetë asnjë zonjë apo asnjë vajzë brenda familjes mbretërore nuk mund të jetë e pa veshur me geta në ngjyrën e lëkurës. Pra nuk mund të dali pa geta asnjëherë. Ndaj Meghan e bëri atë daljen e parë, po besoj në vazhdimsi pas majit nuk do të mund të dalë më e tillë. Pra pa me këmbët nudo. Me këmbët jashtë, me këmbët të zhveshura. Mund të veshë xhinse një princesh? Të grisura jo. Xhinset që planohen sipas etiketës janë xhinset në ngjyrë të errët. Kate ka veshur xhinse, kryesisht dhe po t'i vinë re, po, gjithmonë në ngjyrë të errët, me atë ngjyrë nuk gaboj. Meghan, këtu është me xhinse të grisura. Jo, këto besoj. Këto do t'jenë ndoshta jo në sytë e publikut, sepse besoj kanë një jetë pa diskutim që është brenda mureve të pallatit, brenda rezidencave të tyre që mund t'jetë edhe e tillë. Por në dalje publike, cila do qofshin, pra ku ke mundësi të prezantohesh me fotografët dhe me kamerat, nuk mund t'jesh e tillë. Tani, ka disa detyrime të tjera t'jesh princesh, shumë gjatësia e fundit, deri ku duhet jetë? Kjo është një nga debatet që Kate pati në... Se sikur guxoi pa Kate në fillim. Guxoi u ngrit fundit e më pas mbretëresha e detyroj që t'jetë me funde poshtë gjurit. Kjo është, nuk duhet të tregojmë më shumë se sa duhet të prezantohemi elegante. Po përsa i përket manikyrit? Edhe manikyrizi, jo, shumë transgresiv. Duar duhet prezantojnë imazhin e një femre të pastër, të kuruar dhe asnjëherë transgresive. Çfarë ngjyrash duhet përdor një princesh? Zakonisht ngjyrat natyrale. Sa më të çelta? Natyrale ose edhe një transparente. Domethënë një kurim që tregon mirëmbajtje, por asgjë që tërheq vëmendjen. Ne folëm pak në fillim edhe për kapelen, megjithatë le ta themi në cilat raste do të mbaj kapelen boe, kështu quhet? Princesha? Kate nuk ka gabuar asnjëherë, megjithatë me që më kujtove kapele, do të thoya e vetmja që thye në rregullin në të gjithë botën është mbretëresha Elizabeta II, e cila
ka dashur dhe do ta thyej, sepse kapelja është në të njëjtën ngjyrë me pallton. Me veshjet. Në të gjithë rastet e tjera kapelja nuk lejohet, këto kapelet e dekorit nuk lejohen të jenë në të njëjtën ngjyrë me veshjen, me fustanin apo me xhaketën që ne kemi veshur. Duhet të jetë në tonalitete përafërt, por jo e njëjta. Si të duket stili i veshjes familjes mbretërore britanike në përgjithësi? Dhe ky rigoroziteti dhe të qenit kaq konservator, të duket normal? Është mirë? Ajo është mbretëria e bashkuar dhe mendoj familja reale britanike, është një nga mbretërit më dashura në gjithë botën. Mendoj që ajo është një formë e jetës së tyre dhe patjetër në daljet publike kanë një mbretëri shumë të vjetër, do t'jetë e tillë. Edhe me këto prurjet interesante të reja të dy vajzave të reja që kanë hyrë, ata do të ndjekin traditën dhe pra aq kohë sa mbretëresha ka dashur të thyej disa rregulla. Tashmë qoftë edhe në udhëtimet e punës, ku shumë punë janë deleguar ndaj Charlesit apo dhe Williamit. Kjo do të thotë që mbretëria e ka ulur pak atë nivelin e rigorozitetit, por pamja për mua është gjithmonë shumë interesante, sepse ka shumë elegancë, ka mirësjellje, ka meshkuj të veshur mirë, ka zonja që nuk janë kur më të zbuluara se sa duhet. Mezi presim dasmën, që është në maj, në 29 maj. Besoj do jetë një prurje shumë e mirë për një marketing shumë i mirë për Britaninë e Madhe dhe për mbretërinë, sepse që tani kanë filluar ato suvenirat, dhe unë kujtoj dasmën në 2011 të Kate dhe Williamit, ku hotelet kishin çmime maramëndse në Londër, sepse kishte turist pafund në gjithë botën dhe shiteshin pafund suvenire, bomboniera pafund të dasmës. Do të ndodhte një gjë. Një anë tjetër e të tilla eventeve është edhe kjo. Patjetër, prandaj po. Është edhe kjo. Nuk e dim, shohim si do ta ketë fustani dhe dalje publike me patjetër, do të jetë me kurora apo jo, si Kate. Disa detaje që kanë të bëjnë me nusërimin e princeshave. Olesia, faleminderit. Faleminderit që shijova shumë bisedën. Kemi pritur kështu në fund të Pasditën Top Channel. Kthehemi sërish nesër. Bashkë me Rupafshë.